ka, do më thonë, shumë kompani që jenë industri shumë të mira, që ju humbin punëtor të mirë, edhe arsyja nuk është gjithmonë paga. Kur peceki që të cem, po thonë që një person mundet me folë për një perspektivës dy kompanive, unë po folë i për 50. Se qash është numri minimal sa na kemë qasin në për biznise, se na përshojmë, përshojmë me një biznes të një fushës këtë ndryshe, me një ndryshe, problemi po është një njëti. Arsyja është që nuk po investojnë në zhvillim të karierës për punëtor, nuk po investojnë në mirëqenjen e punëtorit, nuk investojnë në proces të mirëfillt se qysh ka mu bojë dhe ngritja e pagës, të na u kriju një farë mentaliteti që si të i bën një vjetë, mrena një punës, po dof ka mu të rritë paga. Jo, nuk dhëtë, po këto e ka për detyre dhe punëdhënësin me sharu. Dhe më thonë, me kriju një sistem, me thonë që më falj, po nuk të rritë të i paga automatikisht si të i bën një vjetë. Kjo nuk është kriter të na. Kriter mundet me qenë ngritja performancës, marja përgjithsisë, e tjera, e tjera, e tjera, po jo do më thonë vishë pse të je që një vjetë qëto. Të pse je që një vjetë mundet më të rritë me një shumë simbolike, a? Do më thonë me apërshtat pak inflacionit, e tjera, tjera. Këtë ne i thojna paga horizontale. Pagat vertikale do të me marit përgjithsisë.